Pra shikues të dashur, deri më tani ishim me lajmet e mëngjesit nga vendi dhe bota. Në vazhdimsi do të flasim për një temë e cila ka të bëjë me Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinarisë, ku ka bërë një thirrje dhe një apel për të gjithë operatorët ekonomik që merren me ushqime, në çfarëdo hall këtë zinxhirit ushqimor, prodhim, përpunim, ruajtje, transport apo deponim, të zbatojnë me përpikpëri kërkesat ligjore dhe kushtet sipas standardeve të sigurisë ushqimore. Për këtë apel që e ka bërë Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë është arsyeja sepse jemi duke përjetuar temperatura të larta të nxehtësisë dhe normal që duhet të kemi kujdes jo vetëm ekspozimin në diell ne, por gjithashtu duhet të kemi kujdes në ushqim sepse tani është më e lehtë që ushqimet të prishen, të dëmtohen dhe normal mund të kemi helmime të shumta. Për të na folur për këtë temë më detajisht e kemi drejtorin e Shëndetit Publik, zotëri Flamur Kadrio. Mirëmëngjesi, zotëri Flamur. Mirëmëngjes për juve dhe për ndëgjuesit e juaj. Tregona pak për komunikatën në Facebook që e keni bërë për ushqimet dhe për apelin për rrezik ndaj helmimit të ushqimeve. Një komunikatë e zakonshme, e cila normal paraprin vëmendjen e inspektorëve të kenë më shumë një frekuencë më të madhe të operatorët të cilët shërbejnë ushqime, që mirën me ushqim, po kjo do më thonë jetë edhe një vëmendje ndaj operatorëve vetë që punojnë me ushqim dhe konzumatorit patjetër. Sa mendojnë që ndikojnë dhe rrezikojnë temperaturat e larta në sigurinë ushqimore? Gjithsesi ndikojnë, sidomos ato ushqime të cilat kanë vetit prishen gjatë temperaturave të ngritura, ato ushqimet të cilat i nështrohen, do më thonë kujdesit në regjim të temperaturës, kështu që të kemi kujdes gjatë blerjes së ushqimit, gjatë furnizimit, do më thonë të shtëpive tona, të kemi kujdes gjatë ofrimit musafirëve në për restorane, në për gastronomi, të gjithë të zinxhirin ushqimor. Por duke pasur parasysh që ju keni punë me konsumatorë të ndryshëm, delin e terren dhe e shefni punën e tyre, tregona pak se cilat janë ato gabimet më të shpeshta që qytetarët i bëjnë më së shumti në ruajtjen e ushqimit dhe gjithashtu në markete e në gjëra të ndryshme. I tërë zinxhiri ushqimor, do më thoni ka ato pikat kritike të veta, sidomos ato ushqimet të cilat duhen ose të jenë të ngrira, ose ato ushqimet të cilat duhet vendosen në frigo, do më thonë të jenë të ftohura gjatë tërkohës. Gjatë blerjes, do më thonë se cila pjesë e këtij zinxhiri i ka karakteristikat e veta. Për konzumatorin është shumë e rëndësishme gjatë furnizimit me ushqim, tash ti shikoj vetit organoleptike, do më thonë ato vetit që cilat duken, se si është i ekspozuar, do më thonë ushqimi, sidomos ai që do t'jetë në regjim të temperaturave, mirë po jo vetëm ai, edhe ta kemi edhe freskinë e ushqimeve tjera të cilat nuk prishen në temperaturat të larta, mirë po i hupin ato vetit kvalitative ose i hupin vetit të cilat dëshirojmë t'i kemi. Kështu gjatë blerjes së ushqimeve ta kemë kujdesin të shohin se produktet a janë të ngrira ashtu siç deklaracioni e kërkon. Për shembull mishtrat, sidomos cilat duhet të jenë të ngrira gjatë ekspozimit për shitje, të jenë të ngrira, jo të jenë të shkrira apo gjysmë të shkrira, ta kenë kujdesin gjatë blerjes. Edhe pse kjo përgjegjësi është e operatorit i cili e ofron ushqimin, mirë po pasojat do t'i kishte konsumatori gjatë blerjes së këtij ushqimi. Normal që ne paraprakisht një vëmendje e zakonshme ka qenë nga udhëtësia e agjencionit ndaj inspektorëve, do më thonë aty që i zbatojnë ligjet të arrisin frekuencën e kontrolleve, mirë po është e pamundën të arrihet në çdo pikë, në çdo kohë, të arrihet të kontrollohen këto biznese, të kontrollohen praktikat se si ushqimet po shiten, prandaj e kemi pa të arsyeshme që ta ngriten një vëmendje edhe ndaj operatorëve, edhe ndaj konsumatorit, që i tëri triazhi i kontrollit të ushqimit të jetë informuar me kohë, vinë temperaturat e larta, ndikojnë në ushqimet e tona, prandaj ta kemi në vëmendje gjatë blerjes, punimit të ushqimit, përpunimit, përgatitjes e kështu me radhë. Shpesh neve na ndodh, sidomos në gastronomi, si të freskohet koha,
mitë dalin, prind dalin familjet jashtë dhe konsumojnë ndonjë hamburger, produkte ndryshme të mishit e kështu me radhë, të kenë kujdesin operatorë se çka shërbejnë, ti shërbejnë ato pregaditje të freskëta, mos t'i mbajnë të pregaditura një kohë më të gjatë, pa regjim temperature se prishja e tyre është më e madhe, shumimi i bakterieve është shumë më i shpejt e kështu me radhë. Domethënë mund të vijë edhe ndikimi në shëndetin e atij që e konsumon. Zoti Flamur, ju besoj që keni edhe ekip në teren. Tregona pak se cilat janë ato gjoba nëse vetëm në një market ose në ndonjë kudo që shkojnë ekipe gjejnë një ushqim të prishur apo një afat të skaduar gjatë verës? Fatkeqësisht ne nuk mund të japim gjoba mandatore, domethënë nuk mund të bëjmë gjobat aty për aty shkelcet të ligjit, mirë po ne i dërgojmë në gjykata, gjykata pastaj është ajo e cila e vlerëson një gjykim më të saktë gjobat me ligjin e veterinarisë dhe ligjin e ushqimit me të cilin ne i shqiptojmë ato gjoba, janë nga 200 deri 20.000 euro, ndoshta edhe më shumë, kështu që me të vërtet ketë kujdes, nuk është qëllimi i jonë që t'i dënojmë bizneset, t'i dënojmë ata që i bojnë këto shkelje, se shkeljet mund të qenë me qëllim ose pa qëllim, mirë po qëllimi jonë kryesor është që mos të ketë pasojat të konsumatori, mos të ketë pasojat të popullata, mos të kemi ndonjë incident me ushqim dhe gjoba është njëra prej mënyrave se si vedisohen domethënë të gjithë ata që merren me ushqim, ata që kanë veprimtari ushqimin e kështu me radhë. Sipas jush, a ka pasur raste të shtuara të helmimeve ushqimoreve gjatë kësaj periudhe, tu e pas parasysh që kena kalu një periudhë goxha të nxehtë të temperaturave të larta? Fatmirësisht në çdo vit kemi numër të vogël të incidenteve. Zakonisht janë incidente të cilat pakujdesia ose kur rritet volumi, rastin e dasmave, rastin e kioskeve me ushqime të shpejta, domethënë me fast food, ato na ndodhin më shpesh, po janë jashtëzakonisht të rralla, krahasimisht me shtetet e Bashkimit Evropian janë minore, domethënë janë pa përfillshme, mirë po pse t'i kemi, ma mirë mos t'i kemi asnjë. A mendon se janë më të rrezikuar fëmijët dhe të moshuarit nga helmimet ushqimore? Gjithsesi që edhe ligji trajton kategoritë e veçanta të ndihshme në rreziqet që mund të vinë me ushqim, ato janë pikë pari, janë fëmijët edhe moshat e shtyra, por edhe gratë shtatzane, popullata cila ka rekorde për sëmundje të ndryshme ose domethënë sistemi tyre imunitar vetëm është i cenuar, kështu që dohen nga ato kategori, ato duhet të kenë një kujdes më të madh, sikurse e ndëgjoni Instituti i Shëndetit Publik çdo herë paralajmëron për njerëzit me gjendje të shtirë, me zemër, mos dalin në temperatura të larta, të moshuarit e kështu me radhë, domethënë e njëjta vlen edhe për ushqimin, moshat e shtyra, fëmijët, grupet e ndryshme të popullatët cilët vetëm e kanë të cenuar sistemin imunitar duhet të kenë kujdes më të madh. Zotëri Flamur, sa duhet të besojnë qytetarët në datave të skadencës dhe kushteve të ruajtjes të shënuara në etiketa, sepse shumica prej qytetarëve vetëm nëse shohin një ushqim të ngrirë dhe nuk e shohin pra datën e skadencës, vetëm nëse e shohin të ngrirë besojnë që ai është i ruajtur mirë. Ne mundohemi ta implementojmë ligjin në çdo aspekt, çdo produkt i cili vendoset në shitje do ta ketë afatin e qëndrueshmërisë së tij, kështu që operatorët nëse nuk e vendosin ata dënohen paraprakisht, domethënë dënohen me kohë, kështu që çdo produkt do ta ketë afatin e skadencës në vetë produktin e tij. Ne gjithmonë kemi thirrur edhe thrasim konsumatorin që të jep informatën sa më shpejt që është e mundur, fal tash edhe rrjeteve sociale, mediave, kjo gjë është shumë e mundshme dhe kohë reale, neve na ndodh që me njerë pas thirrjes
inspektorët jenë për një kohë shumë të shkurtër në vendin e ngjarjes, falë komunikimit të shpejt tash të mundshëm, kështu që nuk mos të hezitojnë që çdo parregullsi ta lajmërojmë. Ne i japim gjithmonë prioritet ankesave të konsumatorit, ankesave të cilat janë në veprime sipër, domethënë mundohemi të jemi sa më të shpejt ta parandalojmë ndonjë rrezik më të madh dhe sigurisht që do të lajmërohemi dhe do të veprojmë me kohë. Dhe çfarë mesazhi keni për operatorët ekonomik që merren me prodhimin dhe shitjen e ushqimeve, cili është apeli juaj për fond për qytetarët që të kalojnë një verë të sigurt dhe sa i përket normal ushqimit? Për operatorët, domethënë unë e di, besoj që gjithë e dinë se kanë një përvojë të madhe tash me veprime me ushqim, domethënë me punën e tyre me ushqim, ta rrisin vëmendjen, që detyrojnë punëtorët e tyre ta ngrisin vëmendjen gjatë punimit me ushqimin që ata e ekspozojnë konsumatorit. Nuk është e dëshirueshme që as për ta që të kemi ndonjë incident në ushqim, që pasojat ata do t'i Besoj që zotëri Flamur e ka një problem me internet, se që do kthehet prapë, po dhe normal që duhet të jetë siguria ushqimore në nivel gjatë verës, sepse kemi temperaturat të larta në vazhdimsi, edhe normal që duhet të kemi kujdes gjithmonë edhe si që përmenda, edhe në ekspozimin në diell, dhe gjithashtu edhe ndaj ushqimit nuk diskutohet. Besoj që zotëri Flamur kthehet ose nuk e kemi më në linjë. Faleminderit shumë për të gjitha detajet, zotëri Flamur, edhe pse pat një problem teknik, por në përgjithësi na dha të gjitha informacionet dhe detajet rreth atij apeli që ka bërë Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë. Ne në vazhdim të shkojmë pak marketing dhe rikthehemi bashkë në studio me bisedën tjetër.